Është momenti në këtë qasë se të mirëpresim për mes linjës e telefoni një tjetër këngëtar apo jo Blerta. E vërtet, Megi Toma vjen për ditën e sotme, do ta quaja ndryshe edhe vajza të paktën ashtu siç paraqitet me një karakter të fortë, seriozitet. Edhe me një zot të jashtëzakonshëm. E vërtet, kështu që Megi. Është kodrane, kështu që përshëndetje. Megi, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Tamam, po na pyet ti një ndër mirë kur na pyet si jeni, na bëhet çepi, na lëvatohet kënaqësia. Po çepi dhe vërtet por ne së pari duam të urojmë për çmimin e tretë që ke fituar në spektaklin Këngë Moj dhe për të do ta zhvillojmë në përgjithësi intervistën e sotme, por jo vetëm se do të pyesim në fakt edhe se si ke përjetuar ato emocione që ka dhuruar Megi në përgjithësi përpara jo vetëm telespektatorëve, por edhe të pranishmëve, besoj edhe gjithë miqve të saj, apo jo? Po, po. Si ka qenë kjo periudhë për ty? Besoj ka qenë një periudhë ngarkuar, sepse nuk ka qenë shumë e lehtë të marrësh pjesë. Ka qenë e lehtë në fakt për mua, sepse unë kam shiju më shumë se kam ndjekur këtë pjesën e ngarkesës, se gjithmonë muzika për mua është thjesht si hobi, si knatësi, nuk ka se ndjek shumë ngarkesën. Sepse kur marrësh me diçka që të pëlqen, nuk ka se ndjek shumë ngarkesën e gjë. Prandaj unë më shumë jam kënaqë këtë javë, edhe ta kam marrë malli shumë fakt. Kjo është gjë e bukur që emocionet nuk kanë arritur të dëmtojnë, le ta themi në këtë formë apo jo. Po. Bukur. Aty kam përjetu emocione shumë të bukra, edhe si që thash kisha dashur mi përjetu prapë, sepse ishte shumë të bukur. Cila ka qenë nata më me emocione për ty në Këngë Moj? Mund të them hera parë, me që ishte hera parë, dhe ishte pa mundur, ishe nuk e njifësha si skejnë e kështo, se më ndajnë as i vinë finale, a dhumë sova ma shumë me skejnën, finale ko kenë, unë personalisht nuk kam pas emocione për në finale, po. Sepse kam shumë sigurin vetë vete, edhe me skejnën e tashmë atmosfera të umësume, për nëjë. Kjo është mjaftë mirë. Po, nata dueteve si ishte, ku ti kishë në duet me Amarildo Klogjiri? Klogjiri kërkojnë ndjesë. Amarildo Klogjiri, po. Po. Si ishte kjo natë? Sepse ki patur për kra një këngëtar të mirë njohër dhe besoj që pesha në këtë rast është më e madhe. Ashtu jam mien fillim fakt se kur një gjova të ishte Amarildo Klogjiri, normal të nërë, shumë më i rëndësishëm edhe ishte kja pjesa emocionit që të po interpretoj në është se të po duke. Por në fakt, Amarildo është njëri shumë i thjeshtë edhe më kalon shumë siguri. Edhe të po asaj siguri e të mëllonë mu siguri kam kërë shumë e qekë kërë kam bëtu e vetin mosh edhe fakt, kam shiun maksim. Po, vihet e rej, mardhënja, komunikimi duke kënduar edhe ndoshta kjo e ka bërë edhe më të thjesht, le ta themi në këtë formë. Më ka pëlqyer performanca e veshjes tënde, Megi, sërish më jep një përshtytje, si themi Shkodër, zoj Shkodre. Shumë e bukur. Ja, më për veshjes sa më shumë kongës, sepse konga ishte lirike edhe... Ta. Me nova pëse jo një veshje më klasike. Po mirë keni bërë që na keni dhuruar këtë në zaman të saj furie në një version ndryshe me një audio më të mirë normalisht. Megi, tani që ka përfunduar i gjithë spektakli, më thuaj tre gjërat që do të mungojnë nga ky spektakl. Mund them, mund të përmungojnë shumë orkestra, orkestra? Skenatës, sepse, po, sepse ishte shumë, shumë e bukur. Të përmungojnë të tonë mishtia që kam pasë të, sepse marë pas kena e kena kalu shumë mirë, edhe të analuajnë atë gjatë që të përbojmë, edhe të përmungojnë emocioni që kam përjetu natën e finale. Ja, si është pra pas kena, zjarë. Me kë arritje të kryosh, ndoshta atë mardhënjën më të afërt me kolegët? Ne në fakt kena kënë katër shkodranë finale, normal që shkodranë të nabë dalë bashkë, herë, me kënë shkodranë të anë i banë. E bukur. Mirë, kam vënë re të karakteri ju të Megi që nuk devijon për asë një moment, donë se e një moshë re, normalisht, por që ke kryuar një... Le të themi një imazh gjithë strikt, po e vërtet, edhe personalitet, po edhe strikt. Është e vështirë për ta mbajtur këtë apo është thjesht pjesë e karakterit tënd? Më fal, se nuk më atë. Blerta po pyet për personalitetin tënd që ke krijuar tashmë. Ndonë se ret i ke arritur të profilizohesh vërtet shumë mirë në muzikë. Nuk do të jetë besojë lehtë ta ruash këtë profil apo ndoshta edhe do të mund të eksperimentosh në të ardhmen? Domethënë qysh se kam hi në rrimën e muzikës, kam majt njëjtën personalitet, sepse
njështu si më kartë për mërënda, njështu e le kam shpash, edhe nuk besoj se ka kryu vështirësi për mu. Por, për dërësaj për këtë zhanërëve tjere, kështu të muzikës, kam qefë edhe me eksperimentu me ta, por gjithmonë me majtë personalitetin që kam zhell, që kam fillu me ta, njështu me vazhdu gjithmonë. Megi, duhet të të pyes pak për vlerësimin në fakt. Vlerësimin ndo është të të ishte gjëja e fundit, sepse si që dhe ti e kesh juar si spektakët. Por gjithësi pyetjes, ne gazetarët pak të në për vlerësimin nuk ish pëtojmë do të. Pse u rëndit e treta? Cilat ishin arsyet si pas teje që të bën të rëndit e treta? Mund të them se ndoshta zhanri i këngës mund këtë bëhë një penalizim të vogël, sepse është të vështirë me vlerësu muzikën klasike, si do mos të në Shqipni, por besoj se kjo mund tjetë arsye e vetme, sepse si performance mendoj se ishte mjaft të realizume. Çfarë pret të ndodhë tani pas përfundimit të spektaklit Këngë Moj? Cilat janë projektet tua të afërta, apo pse jo edhe ato të largëta, ndoshta? Momentalisht mendoj që të rëndoj përkushtohemi herë të shkolla komplet, por për më larg ta po mendoj, do të shtavim me gjëra të tjera të reja. Një bashkëpunim që ti ke dëshirë ta realizosh, që ndoshta nuk është e afërt, por që është ndër të preferuarat e tua. Të paktën gjatë vitit ndoshta, do të mund të na sjellësh ndonjë bashkëpunim, ke menduar? Ndoshta edhe mund të ndodhin diçka e tillë, pse jo? Me kë po e mendon këtë bashkëpunim? Me këngëtar të mëlej apo? Jo, atë që ke ti dëshirë, ëh, se të mund të jenë të mbej edhe të vëzhgjer nuk ka rëndë. Mbahet e dëshira. Në fakt dëshira është me kriju një këngë ndoshta tamë një herë, më vjen keq. Do të ishte bukur. Do të marrësh pjesë përsëri në Lule Bor apo ende larg për të menduar për Lule Bor, se tani sapo e patë pjesëmarrjen tënde të parë. Në fakt ka ko për Lule Borën, por herë e parë që ishte si mjet, besoj se ishte bukur edhe kisha dashur shef, por kisha pas shef me marr pjesë edhe herë. Okej, okay, me çfarë do na përshëndesësh sot Megi? Cilat janë ato tinguj që e mendon se e meritojnë përshëndetjen? Në kushtet a kapela kështu. E vërtet. Po, taku të fundit më shpiksu kjo këngë A Thua. E bukur, okay. e dëgjojmë nga zëri i Megi Thomas. A thua është malet pa dimje, a thua ma bukur pa lotë, a thu ti ke me u këthyre, dhe prap me kena të ty. A thu është fati tila, a thu gjithmonë me vujtje, a thu ati do të më këthesh, dhe prap me kena të ty. Megi, jo vetëm asa burë. Oh, po, vazhdoje dhe përpak, Megi, vazhdoje. Atër dhe djedhi kulit, mas djelit prapshi do t'keta, kështu është në të vërtet. O, si nuk në shikon të të moj Megi se kemi mbyllur syrë dhe përshjojnë zërën tonë. Atë doja të vërtet në fakt Megi që në përcola emocion, po blerte si këdojnë edhe më shumë emocion të adish, dhe për më te, për si për asësi, unë kam një pamje pak më të mirë nga blerte në këtë ras me studion, sepse sa po ta mam në momentin që Megi po thoshte për djedhin që po ikte, në fakt ikë edhe nga pamja e qytetit, sepse i kishte rënë një rrezë djedhi vërtet shumë e bukur, dhe si për të thënë që mbaroi kënga zëri dhe vërtet të në dhe emocion, në ngrohet vërtet. Ishte si djedhi që doli për pak. Lumë shkodra për talentet që ka. Lumë shkodra. Si ndjet familja jote në këto momente, Megi? Cila është ajo përshtypja që të kanë dhënë, ose kritika, apo urimi, apo ku dijon? Ajo gjëja parë që të thanë. Kam marrë shumë komplimenta të mira. Madje pse që po e mendoj nuk është se kam marrë asnjë kritik në fakt. Kam marrë shumë komplimenta. Familja jeme normale është shumë krenare për mua. Është krenare për mua çdo hap që bëj. Kjo ishte një hap shumë i madh për mua, prandaj gjithmonë janë mbështetës për mua. Kam marrë shumë komplimenta si për profesorëve të mëlej, si për shoqënitë. Komplimenta shumë të mira. Me që ti po përmend profesorin njëri ndër ta që veçon që ke marrëdhënie pak më të mirë, në këtë rast ta përshëndesim? Përshëndesën kujt më din, sepse bani të mujtën që me kanë pjesë këngë moj.
Për shtesë dhe për surën dhe fqoba, sepse kam punu me ta për këta dy kongë që i kam paraqit, dhe i për shtesë dy janë shumë veçantë për mu. Mrekulli, edhe ne i përshëndesim. Mega dashur, ne të urojmë suksese. Të përshëndesim shumë, Megi. Shumë falem në erës për intervistën.